Dalja e parë nga Selia e Partisë Demokratike, lideri i opozitës Lulzim Basha në këtë muaj është dedikuar problematikës së drogës. Basha i është referuar një dokumentari të publikuar në televizion italian Rai 3 për të lëshuar alarmin se 1/3 e territorit të Shqipërisë është mbjell me kanabis. Sasia e kanabisit këtë vit është 5 herë më e lartë se vitin e kaluar. Krimi shqiptar ka ndërtuar celule në të gjithë Europën dhe Amerikën Latine. Por si pas Bashës, problemi drogës ka sjellë edhe një tjetër problem, pastrimin e parave në sektor kyç të ekonomisë shqiptare, si bankat, ndërtimi e turizmi. Në këtë situatë, lideri i opozitës ka sqaruar vizionin e Partisë Demokratike për luftën kundër drogës e krimit, duke paralajmëruar se në shtator do të publikojë një plan kombëtar për këtë çështje, i cili parashikon si hapi i parë auditimin dhe hetimin e menjëhershëm pa përjashtim të gjitha ndërtimeve dhe veprave publike dhe private të mbaruara në proces apo të planifikuara. Bashka ka listuar një sër ligjesh të reja që opozita synon të miratojë në funksion të këtij qëllimi. Një ligj për përgjegjësinë civile të personave privat dhe bizneseve për dëmet nga korrupsioni, nga teatri tek u Nazare, në Shkos, në bulevardin e ri, në Himar dhe kudo ku aferat korruptive të Edi Ramës me kompani klientët të Edi Ramës kanë shkaktuar dëme, qytetarët do të kenë mundësin të hedhin gjyq civil për kompensim çdo zyrtar që i ka shkaktuar dëm buxhet shtetit dhe çdo kompani që është përfshirë në akte të tilla. Pasi ka shpjeguar të gjithë planin e Partisë Demokratike kundër krimit, Basha është kthyer te kriza politike. A i ka theksuar se nuk ka zgjidhje pa dënuar më parë politikanët. Kriza politike shqiptare do të përfundoj me politikanë me pranga në duar. Kjo do të jetë garancia që kriza të mos përsëritet dhe Shqipëria të dalë nga kriza ekonomike e të ofrojë çdo shqiptari mundësitë, lirinë dhe dinjitetin për të jetuar me punë të ndershme në vendin tonë të bekuar nga Zoti.